Beson, beson, tash ty atë po të pëlqen, as jo, ajo është mendaj, ajo është po thu kacate. Është punë për ty. Kam unë nevojë për këta të dy të them atë që mendoj, si mbas teje. Po, po. Se s'u ka një zoni kur u duk me të një zoni, e tani po të një zoni, ti më the mu e dështuar, nuk u drejtu me thonë do që është e dështuar në jetë, do që është si femën e dështuar, nuk e ta. Po jo, jo, mos fol aq, mos fol aq shumë, se mos fol aq shumë. Ashtu po reagon moj zemër. Mos fol aq shumë, ç'pun ke ti, unë po flas me atë ç'pun ke ti. Mu drejtove moj që dash, normal se unë e foli për veten teme ty se s'o ka të pëlqen. Jo, se ti më the, shyqyr do që t'u hap goja, t'u hap po goja, e vendosi kjo kur më hapet mu goja. Ta shpjegova shumë mirë e zemër. T'u hap goja, pra se s'tu ka një zoni. Grazie këtyre dyve, faleminderit ju dy që mu hap goja mua. Se ma thanë ato sot ato që mendojnë për mua, e. E thash mendimin tem. Që ma thanë ata sot mendimin që kanë për mua, ma thanë sot shokët e tu. Argumentoma, pro, argumentoma, pro, fol. Na vdishët me këto argumente, nuk di unë të bëj argumente, zemra, të kemi lënë ty të bësh argumente, të gjithë të kulluara këtu. Ju kam lënë juve të bëni argumente, s'di unë të bëj argumente. Nuk di, nuk di, mu hap goja mua, okej, mu hap edhe? What is the problem? Po, A ke ti po bën problem, ti po bën problem. Mu hap goja. Përderisa Mu hap goja se shokët e tu tani e thanë mendimin për mua. Tani, mbas 3 muajsh. Në rregull je? A jam në rregull? Shokët e tu e thanë mendimin për mua tani. Po, po, a po thu shok? Po, a i ke shok, a ça i ke? konsideru ti shok? Jo, shok i kam konsideru. Okej, po, po sqarohu, pro, nëse je prek, thu jam prek, Klod. Thu jam prek. Pa Ludo finalist, ju të dyja me Ludon janë nisë tu knaqë ty kesh ka une. Normal që u knaqa. Po për Elionën, për kush ke finale, kur shko finale. Ti as ke mu gëzu për Elionën, ose për Lëndrimin, ose për një njeri tanë. Unë me Ludo po majt ma shumë ti këto ditë. Të jo, po le, mor, bravo, bravo, i ki sytë e hapur. Se ti do më kalkuloje mua, hiç fare. Klod mos fol. Për çka më jam të tonë? Klod, mos fol dhe mos më ngacmo. Jam të të fol me një fakt. Mos më ngacmo se po dua të flas, unë flas. Fol more. Nuk flas. Po fol more se unë s'kam ofendu ti je tu e marrë vetë si ofendim. Unë të kam thonë grupi është i dështuar. Lascia stare, per favore. Oj, dolce. Erdhe ti të më përqeshësh mua, ti. Përqesh asnjëherë. Asnjëherë Se po dua të të nxjerr keq, e di si të nxjerr keq. Ti mua? Po. Po jepi më dolce? Po jo, pra se nuk jam si ti. E pa. Po të dua të nxjerr shumë keq dhe kap edhe ikën vet. Une? Unë ty, po. Me ju keq, une për Si, çka? unë kjo që ti e nënvlerëson kaq shumë shoqërinë. Kush nënvlerësoi more ty? Po. Kush nënvlerësoi ty? Ti, që më përqeshe aty, ha ha ha. Unë e qesha për komentin ta thash. O ti, po ti keni problem shumë të madh do që ti nuk dëgjon. Ti e keni problem shumë të madh që nuk dëgjon. Unë e tash. S'mund të kuptoj, po shumë sene, ka shumë sene që s'dina. Ndoshta nuk kuptoj, po për dëgjoj. Ka shumë ka shumë rrena. Shumë të vërteta. Ato i di vetëm unë dhe nuk e jo edhe unë e di. Çka fol pa lidhje, oj fonce, rreç aty. Nuk di gjë. Thash, Dolce, unë e thash, unë e thash, unë e qesha, momentin që ti ja ktheve Londrimit, e i the çfarë loje ke bo ti. Po, edhe ça kishte këtu për qesh, do më ulje mua që unë s'kam bërë asgjë. Po, jo, moj Dolce, po ça keni bo ju, jo, më shumë se tjerë? A po do me dëgju? Ça keni bo ju më shumë se banorët e tjerë? Ça ju duket ju vetja? Çfarë keni bërë ju më shumë se banorët e tjerë këtu brenda kësaj shtëpie? Vazhdo monologun kur ta përfundosh ta. Po ça ju duket mo vetja? Okej. Vazhdo monologun. Ça ju duket? E pam aty kur erdhi, e pam. Ça ju duket vetja? Ça kur erdhi? A vajte gjë në finale? Ça ju duket vetja? Pse përqeshni të tjerët? Po kush të përqeshi ty? Ti përqeshe, ti se të pash shumë shumë mirë. Unë po flisja me Bjondën dhe po shikoja si po reagoje ti. Po, se unë e qesha se ti i the Londrimit çfarë loje ke bo ti, ti deri dje i ke thënë Londrimit, je më i forti e meriton fitoren. Po, për çata, mu më duket kontradiktë dhe merr me qesh. Është shoku, ka qenë shoku im dhe për atë gjë ja kam thënë. Qesha, more, për atë gjë ja kam thënë. Që qesh unë për një koment që ti e ban që bjen kontradiktë me veten. Nuk bjen kontradiktë me veten. Okej, mendimi jam Ti bjen kontradiktë me shoqërinë që kemi pas bashkë. Pikë. Mi dolce, unë e qesha. Edhe flisni ju për morale meshkuj, burrë martun këtej andej. Shiko njëherë veten ti, si sillesh. E? E, ba, basta, e. Boll. Po ti deri dje ke thonë që s'kam bërë gjë të keqe, tash tu kqyre veten për moral. Boll, s'po flas për goca. Kqyre veten për moral. Të ka pas shok edhe të ka përkrah. Të ka pas shok edhe të ka përkrah. Boll. Oh. S'po flas fare për gocat. Shoqëria juaj. Fjalët e Ludos. Ç'më intereson mua se ça thojnë këta dy o vlla, me juve. Unë e foli fjalët Ju ndryshoni mendimin që keni për mua. Na rrina me Ludën, na Benita, këto ndryshojnë mendimin që kanë për mua se unë rri me këto të dy. Kush e ndryshoi mendimin që kena për ty? Si jeni me Kush e ndryshoi mendimin që kena për ty? Si, si, ju pra ju pashë të parë. Shumë mendime. Ju pashë të dyve. Po une, ai që mëson mu me fol asnjëherë s'më mëson. për ty. Kjo është esenca, se ti tu thonë që ndryshova mendimin. Trego mu, unë ku e ndryshova mendimin për ty. Që përqe, më përqeshe, ishe i pari që më përqeshe. Që bone ti. Më përqeshe, të më nënvlerësoje mua. Dolce, po s'ta përmendu emrin, duhet t'jesh e lumtur që unë ta përmenda emrin. Ka që përshtatëm, po, ka që s'përshtatëm, po që ajo nuk vi mua me fjalë ti. Mja nisaj... Për mua flitet, po flet vetëm ti e. Për të folur për këto gjëra që bëni juve, nuk dua fare të flitet në këtë shtëpi. Unë të thash, mu për veti m'bahet qefi kur ma përmend emrin dikush. Jo, jo, mos ma dredh mua tash, se unë nuk kam shumë. Ja, ja, ta thash edhe ma herët. Të duan ta profitoj në një gjë, oho. E kisha marru me punë. Okej, do që. Nëse do me vazhdu, vazhdon. Nuk vazhdoj unë, Klod, se po vazhdova unë e finita. E finita? Si. Kemi minaçi. E finita, nuk është minaça. Realisht po. Nuk është minaça, Klod, mos u kap me për fjale. Mos u kap me fjale. Se dhe Benita ca ma herët, me mua me Dolqen ruju. Ju s'di gjë, unë ça thot Benita, po, se Benita s'di asnjë gjë. Po, se shumë jeni tu fol pa lidhje. Se asnjëherë s'kam ardhë unë me ju thonë juve ruju, e finita, po, të baj me ikë vetë. Po, normal. Po ç'pun ke ti të më thush ruju? Qa ke bre ti thonë se rri që aty? Mos fol me mu thash? Gojën mërë të vëllë. Mos fol me mu. Fanse kujna, o djallë. O djallë, fanse kujna. Fanse kujna, more. Sepse ti the, Londrimi, çfarë loje ke bërë? Po mu merr me ofendoj. Po mu merr me qesh. Po, no, ishte për qeshje, no me qesh. Okej, mendimi yt. Se qeshi unë kur ju thoj në gjërat më të zeza juve këtu, a qeshi unë për ju? Qa, ti s'di gjë, qa? Ah. Qa? Rujo. Kjo thot ruju, unë e di diçka për Klodin, i thot Klodit, ruju me mu e me Dolqin ju, del Dolqi, jo, thot, unë e thom diçka, ky ka për tjera, del, jo, tha, jo. kjo më drejtohet mu. Ose ka më për ty sa, unë aty ke tema për loj, diçka, dhe për një me Jeffrey Dahmer, që është kom thotë. Si, be. Jo, Eliona, thjesht ruje, se qëto sane që po mi thot Klodi se kom prit. Nesër mas nesër mundet me ndodhë njëjtë edhe me ty edhe mu lëndu që shumë të unë një e lëndu me one, okej? Po, po ta thëm si një qikës, po ta thëm si një qikës, qikës, apo kupton si po, dy femna. Po, ti ke thonë, ja, shkon me meshkuj që janë lidhje dje. Kjo ta do shumë mirë. Bravo, ti nuk mundesh me nxitë sen, qa kam unë i sqaroj si këtu si në prime, si ku do që më dalin ato fjalë, edhe sqaroj mendimin tem, edhe kur nuk i largona, se mu nuk më intereson. Do më thonë prapë e marrë mendimin. Unë mu nuk më intereson, unë i maj mendimet për krejt këtu mrena. Unë e po të thamë, rujo. O të mirën s'ta do kërkushi këtu brenda. Këtu përveç nanës tënde, babës tënde dhe vllajt tënd, familjes tënde, këtu s'ta don kurkush. Kurkush të mirën. Kurkush s'ta do se e pash sot. Që unë e kom mendu tjetër sen edhe më ka dalë tjetër sen. Po faleminderit, Klod që më fyn, më ofendon me tonat. Nuk po them që s'e kum bo as une, po une tash po deklaruna, këtë fjallët, që ti kum thonë, jo ty, po nështë edhe naj banorit këtu, kur jam temperament e sipër, une kam këtë problem që nuk e menaxhoj veten. Po është, it's okay. Nuk do me thonë që unë i menoj ato sane, jo, po kur jam temperament e sipër, i thom disa, jo disa fjallë, po shumë sane menoj, që jam veç out, veç i thom se jam gabim. Po nuk ka lidhje, shfrytëzone çdo sen vlla, çdo sen shfrytëzone. Realistat fitojnë fund, fake-at nuk fitojnë asnjëherë. Faleminderit Klod. Besomi. Okej, faleminderit. Unë e prap keshi, prap bana ajo pozitivja. As unë me ty s'kam qa mirë na Klod, e ki kallzu vetëm mënyrën ma të mirë të mundshme, besom. Okej. Okej? Besom. Këtu për që ati që se pret, të godet. Besom, Dolce, kështu që jam... Unë s'pres asgjë në askush. Jo, vllai, kom prit, nuk jam të të rrajt, kom prit për mirësi, kom prit diçka tjetër, nuk kom prit që kom me ardhë fundi që shto. Kur se kom prit? As... Po Benit ti ki godit e para, e kemi prit, e kemi prit. Po lemër se më ka prekën moralen, familjen, femen, qka s'ke prek? Dhe më ka zumuti për moral, e për të mirë. Ec mëre, po ti e fals komplet. Okej, ma fals se ti. Më ka zumuti mu për të mira. Ma fals se ti. Për mirësi dhe me fol ti. Mua. Ma fals, që qa e bën shoqen me kajt, okej? Jo, heq, no heq. Heq, heq, s'ka je fa te. Po vjen keq me kun pas na nejt, për kun kom shprej pëlqim, me për kun pas na ndjenja, okej? Për kun pas na ndjenja që mire pat ludo që tha, një femën si ti qka je tu pa te aj mashkull? Bolla, Benit. Si ti, mire pa ludo, qka je tu pa? Qka je tu pa? Vazhdo që ti. Vazhdo, se po nalesh. Mashkull që ka respekt për një femër, kur një si ato dosane që mi them mu, që unë do të mu njoftu me një mashkull, Benita, veç nëse... të lutem kontrolloj Veç nëse ka Bugatti, ti më po më prek mu automatikisht moral more burrë Jo, more, more. që unë jashtë për që cen është i marrë paragjykimet ma të mdhaja. Ti e para që paragjykon këtu mrena. Po okej, ma si pas ta paragjyku, leti për Elionën, i sharoj me to. Ti me mu, Jo, me mu. Unë para se mi ja bo Elionës, ti ma the atë Ti sen. djem the, Ti atë sen, një ma femën the. si Benita Zena e ke onder. Ti ma ke thonë, unë për ty nuk jam kur opcion, se unë me ty nuk kam shansa jashtë, unë një femën si ty nuk mune me ju afru jashtë. Unë të kam thonë, po s'kam Bugatti, kaq. No, ti ke thonë, du të me pas Bugatti për me kanë ti opcion. Qa ke thonë, diçka për mu lidh me një mashkull? Unë të thash, unë nuk kam Po ti a i Bugatti. normal më që i të thonë. Po Po, Benita, realisht. a edin që Benita ka hi lidhje me një mashkull? Ti a, Mu ti nga a thonë e je ke shti ndje Elionën në li, ti shtrat, more. a je- Po ti a ke aprovu më për çka po kjo, E ke po shti unë e në shtrat, moj atë menim. E ke shti në Unë e shtrat, moj atë me- tendenca, ti e di unë- shumë mirë që është, e ke shti unë në e- shtrat. Po këtë e dina vlla që ju me një organ si na kon, po qa jeni tu i sill mu abetet më vlla. Ju dy jeni shtri Po me dhe një Jargonin e ke shtrat. përmend një herë. Edhe Jargonin e ke përmend, po je rrence, je rrence. Ti e shfrytëzon favorin tënd, po është okej, Benita jo, nuk je ka qat keq shfrytëzon ti. në asnjë moment. Nuk, Benita nuk No, qet no. keq. A din qysh është Që kjo? tri javë Ti që O, je ti tu e bë qet ti. vetën. Ti luftën Ti më e të madhe je qet tu bë me vetën, mu. oj zemër, ti e Çka? qet vetën. Doju me femën e lidhu me Ti e mu. qet Jo, a din çka vetën. është që kjo Reagimi punë jot ka tash? thënë shumë Unë sene, po- more çka, vlla. Unë po të ofrendoj Reagimet e ty, tua po tregojnë ti shumë po më sande, mor vlla, mor burr, mor, mor se burr, burr. Thuje, thuje, burr mutit, s'ka lidhe, e ke thonë edhe dje. S'është ndonjë surprizë. E ke thonë disa herë, mashkull mutit, burr mutit. Goja jote që ato sene din me qitë, për mu. Qatë shumë ma don ti të mirë, qatë shumë ma respekton mu. Ma mirë nalo. Jo, boll ju me këtë të mirë, ma do të mirën. Po Askush kjo s'ja do të përmen, mirën, kjo askujt të përmen, brenda. Po kjo përmen. Askush. Se kjo dhe sot janë nisi, jo në këtia du të mirën, sa e dunë të mirën, ata s'ja donë, që tri javë të thonë, sa Londrimi e Eliona aty nuk ta donë të mirën sa one, ti bashkë me Ludon, ndërkohë të thonë, burr kështu, mashkull Oh, kështu, mezi mashkull s'po kështu. pres me dal, Po dhe edhe unë mezi po pres me dalë ti. edhe me dal një realitet shumë i bukur. Një realitet shumë i bukur. Nështë edhe i hidhur. Më varet për konë. Kjo thaj se tha, du të më rujt unë. Vallai ma mirë i ki punë. Atë pse kesha për një me. Se... Jo nuk të kesha ty, pasha zotin pa edhe që të fjallë. Ja kumë thonë edhe unë. Atë kur thonë, se ma mirë i ki punë, kur preke. Eliona, të lutem kontrolloje mikrofonin. Jo s'fula, kur gjo interesant. Pëlqimet e Ludës do që për deri sa ai thot ti e këshyr Pse? Benitën, unë i them edhe ti e këshyr. Kur gjë ma shumë. Jo, se doni ta prekni, ka fëmijë, s'ka fëmijë. Dojnë mi prish punë mër me grue me fmi. Nuk du të flas. Kaq vlla. Dojnë mi prish Shikoni punë. një herë Një vetëm, femën pastaj vlla filloni na kqyrët, kqyrë se tjerët. je e bukur. Nëse të thot je seksi, unë e marr për kompliment mër vlla, je Ah. e kur e seksi. baj unë qenë kam i dashur Nuk është unë ty. koment seksist mër vlla. Po që më Je unë- seksi nëse të thot po S'ka thonë dukesh koment seksi. seksist për ato? Po Suanita, mu Okej, gjithë ma atëherë- herët. Okej, je tu fol me mu, fol me Suanitën kur ti je përballë Suanitës. Seksist e ke thënë edhe ti. Po Po, unë e kam në thonë prime koment e ke për thonë, cilin kam në prime. thonë? Për cilin? Që të kam thënë unë çfarë thua. Për trenerkat e Elionës ke thonë. Ore, e? Unë të holla se ti the, qysh po thu? Qa ka seksist? Apo dëgjon? Se ju të fol vetëm ti. Nëse do me fol dëgjon, Unë lutem. s'hap gojën, po flit unë kam unë, kam- se Unë në s'po flet prime, dot mbi unë në meje prime kam thonë për Ludon që ka bën një, një koment seksi- seksist, edhe e kam cek. E ke ce, e ceke edhe tashi qa i tha Ludo Benitës, të ishin drita fik. Pusho, mos se, Unë e thash mos Londrimi se qa ka diskuto thonë. ti fare këtë temë. Unë- Ti nuk je për ta diskutu këtë temë. Për çka? Fare. Unë mas pari kam thonë që ka thonë Londrimi. Unë i vetmi koment që kam thonë është seksist, që unë e kam dëgju me veshët e mi prej Ludës, Je është kur i ka personi i thonë... fundit që mund të diskutoj këto gjëra. Okej. vazhdo. Basta. Po është e thjesht kështu të hidhni fangot e tjerët, mos shikoni veten, pero. E boll. Jo se më vini natë, tashi. Basta. Shoqëri leshi. S'ki shoqni këto arroje, kur kum thonë me kone. Po e dija, moj, për këtë rrja Në primin e gjithmonë vetëm, parë. po thjesht i Në kam primin dhënë e më parë shumë kur e kena pas hapësirë darkën. këtyre dyve, e kupton? Këtu shoqni, sene reale, këtu problem ka. Varet. Kush flet? Varet. Kush flet. Po të thotë që kjo realistja, që kjo që ta shprej në ftyrë, qa do që ka për me të thonë? Asmanim bila. Është dia koti. A për Benita mrena. Dhe i thash nalo. Nalo i thash. Është një diferencë shumë e madhe. Secili këtu flet. Mire ka Arditi këtu, shumë persona janë këtu mrena, fal meje. Faleminderit Ardit për këtë fjalë. Super sakt dhe super E ki për një me? Po. Seriozisht? As kush të brenda s'është fal Jo, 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 ti është, ma herë është edhe femra. mirë. Kjo tha. Ti mos me pas kanë unë e javën e parë, mas javës parë kishe Kjo dalë jashtë. tha, ai tha, po kishe dal, besom që kishe dal, kishe dal. E që shk... Pa... Krejt e dina kush kish dal e kush kish kanë mrena. Krejt e dina. Më thënë ti e konsideron vetën mi Klodin edhe ti ja ki majtë këti... S'jam të e konsiderua, s'jam të e thonë që... konsideron, As nuk e ceka Klodin, Klodi, Klodi vetë full, se o që si falë. Po ti them më herët? Ti e Po edhe dal, more në shta edhe kishe dal. Po ti, jo, jo, ti- nështë, ti a them the mos me tash pas mas kanë javës për parë. mu, mas një jave kishe dalë prej bigut. Ti e the? Okej. E kum thonë edhe okej, po. A e kum thonë Ma okej. që okej, ti e the. Okej. Ti shohim kush në nënvlerëson kanë. O, për nënvlerësime mos më fal ti. Ti si adekuati, mirë e ka edhe kjo kur thotë. Si, për shumë tema si adekuati për mi fol. Njëjtë nështë edhe unë për dosane, po Ju nën vlerësoni, po mos mbi vlerësoni vetën. që e kom Se që nën vlerësoni, vlerësu nën më, vlerësoni ju që në fillim. çka e kom qem të e mbi vlerësu. Që janë do persona këtu fal meje, Jo, unë mendoj që bi vlerësime nis kur ti ju drejtosh dikuj edhe thu ti arë pa ftesë, a din kush jam unë, mu më njeh krejt bota, ty s'ka njoh kërkush. Bravo, bravo, Qa është mbi okej. Je tu i përmend do tema që Jo, ato para që dy janë, muje, tre ato muje, që janë okej, zemë, unë bravo. s'harroj çka Uk, thuj ti okej, për ndryshe. Okej. Nuk harroj. A nëse e Se përmeni kis vlla, qaru kur, nuk e kam e, të ndalume Jo, përderisa- kontrat nëse them që 3 vjet e Jo, kom jo, ti- ftesën. ti fale, Nuk e kam ti të fale, ndalume po e me thu fol. për me nën Nuk e vlerësu kam të dikon. ndalume me E mbi fol. vlerëson vetën, Nuk e sepse kam do të me bërë ndalume dikon me mbi- fol. sepse është Ndalume dikush ma nuk pak e kam. Po, e atë gjë që bën dy shokët e tu, që na nënvlerësuan neve për të vlerësu Do të veten më po vjen tyre. shumë keq realisht Në qoftë se nëse jeni ti dikush që nuk ka mbasi nevojë të një nënvlerësosh Unë dikë. as nuk e mbi vlerësoj veten, as Amo nuk ta e sharova, nënvlerësoj. Jo. tash grupi Ti dhe për mu shtuar. nuk gjykosh në lojë se ti s'ki lojë, ti je Edhe për vetvetja, lojën. ti ki zgjedh E, me ardh qëtu, po, edhe e me çfarë kon thanë vetja. shokët e tu? Për mu ti nuk gjykohesh në lojë. Çka tha Unë ai? nuk Unë e flas, qesha kur unë ti nuk the ti flas çfarë për loje ke shokët e bërë ti, mi, pik. Ti i ki pas Merre qysh shok, dush. njëjtë si qysh i kam shok, unë ti je prek s'qaro me ta. Shoqënia duhet mos qaru se keq kuptimet ekzistojnë në shoqëni. Jo, nuk Edhe ekzistojnë. kjo, po, se kjo e bën një Jo. shoqëni reale. Jo, nuk është. Keq shoqëria kuptimet e reale nuk bojnë ti një thot mbas shoqëni 3 muaj reale. mendimet që kanë për ty. S'po di do që qysh ju kanë rritë, unë Alo, prej kjo. fillimit nuk jem konë. Mu po vjen keq që je prej, po unë mendoj që gjëja Që ma e që je mirë që mund lojtare është me je. bo është mos qaru me të dytë. Me Klodin veç u mundove edhe me Londrimin, besoj që Londrimi është një njeri që mundesh me fol me të. Nëse realisht nëse je lëndu, Nuk dua. bënja me dije që je lëndu, edhe ai ta shpjegon shumë ma mirë. Se unë, se unë nuk muj me ta bu qëto, mu po më vjen keq se unë s'po du as si mu prej. Lojtarë po je. Disa gjana, në qëto që jena të e fol jo. Kompliment për ashtë. Je lojtare. Po, po, Allah okej. kjo thash. Po, në lidhje me ty jo. Që je lojtare Tash je. lojtare nuk ceka asnjë. Edhe okej. me lidhje me atë Benita, Jo, valla jo, je shumë Absolutisht gabim. Jo. absolutisht po. Po, po që jena grupi dështuar, s'ki drejt hiq me Nuk, thonë. S'kam marrë përsipër të komentoj grupe. Grupi dështuar, jo, Brava. Jo, po ti s'po bën Bravo, lojë. që ta Ti s'po po, bën lojë, normal, Gerta, që ti këtu s'po bën blok. asnjë gjë, se s'po fut unë te Jo, jo, muhabetet e tjerëve. sigurisht. Ty Gerta s'bën gjë, as ti edhe ti je kot. Ke arrit deri këtu kot, Jo, kot, Gerta. është pendu produksioni që më ka E. sjellë. Ke arrit kot. Unë jam zoveni qëtu. Bëjnë lojë këta, ta shohin. Ta arrin atje ku Unë jam të Kanë jam hyrë tre muaj. Tjetër, për ndryshe. se ne po merren me ne. Po Benita ti merr frymë, po ti a din që qëto fjalë lëndojnë dikon edhe nuk i harron. Mm, bravo. Me të lëndu i kishe përmen me vakt. Shumë e vërtetë. Ti kum përmen vazhdimisht, po ti ajo që nuk Bravo. as edhe njëherë nuk je sqaru për çfarë fjalë, as edhe njëherë nuk i ndi keqardhje, as edhe njëherë nuk je pendu, as edhe njëherë nuk m'i ki spjegu. O heq vlla, unë jam qikjo që jam edhe kaq, s'ma Unë s'i harroj. Okej, bravo. Bravo, po tani as ti mos u prek nëse t'i përmend dikush. Se përkundër S'jam tu u prek hiç, mos tani, s'jam tu u prek hiç. Edhe realisht e kum pa që u kum gabim. E kum sqaru gabimin tem edhe Unë e di vlla, kur jam nervoz, i them do sene që nuk i menoj, po është okej, ju e keni të drejtën e botës, mi shfrytëzu edhe hallall ju koft, shfrytëzone çdo fjalë bam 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 që e kum thonë, edhe kaq, e keni jo, jo, drejtën e botës, aty jam gabim unë, se në ato momente unë do të bam me mshil gojën edhe me i, kur qetësona mi hi llafit, po e keni drejtën e botës, unë me këtë sen, jam mësu, si jashtë si mrena. A di çka je ti tu bo qëtash? Unë po të them realisht. Hajde. Që kjo po të thotë që s'e njeh kërkush. Ti ki ofendu, do me thonë. S'e njeh kërkush. Po, në bazë te. Hajde. Ti ki ofendu edhe një njeri që e ki ofendu të ka kthy përgjigje, mhm, okej? Po. Edhe në vend se, do me thonë, në momentin që ti ofendon, janë dy zgjidhje. Kur ti më ofendon mu, unë po. zgjidhi, a me të kthy përgjigje, a me, a me shfrytëzu si po. rast, okej? Në momentin që unë zgjidhi me të kthy përgjigje, unë ta kthej përgjigje, Ti ki zgjedh qat përgjigje me shfrytëzu qysh je ka bën qëtash. Ti realisht ti ja ki nis ofendimeve dje. Ti ja ki nis me prekën moral. Ti ja ki Oj zemra jeme, unë nëse ta them një të vërtetë në sy, nuk më, jo mu ma bën edhe tash, ngam zemër. Ti përderisa e bën qëtu para 100 kamerave, ti e bën me Klo, e kishe bë edhe me Klodin jashtë, edhe këtë menim, jo, jo, me nuk e jo. ndroj asnjëherë, asnjëherë, kaq, Çka jam tu bo? Hajt ma spjegon, çka jam tu bo me Klodin qëtu? Pik, u kry. Çka je tu bo? Ju e dini mas mirë edhe njerëzit jashtë. Benita nuk din sen. Njerëzit e di mas mirë ti edhe krejt na këtu mrena që e dina. Besom. Na këtu e dina edhe njerëzit jashtë mas miri. E dini ju ty mas miri. Mas miri ju këtu. Çka jam tu bo në këtu mrena me Që lëndri, o lëndrimi e di mas miri, përderisa thot na nuk dina shumë sane, përderisa ju dy i dini. Po më dhimë që ajo jashtë, vallaj, sinqerisht, se jam femën vet, jam femën vet edhe e di ndjesinë e saj për momentin tash. Momentin kur e do një person, muj me ndje ndjesinë e një femnës tjetër. E ndjej, e ndjej, vlla, e ndjej, besom, e ndjej. Bënu me mu, e bënu me mua, dhe del që ajo pjesë ku ta kum bo bënu me mu, edhe ndaju, ndaju, thash largoju për statusi që e ki edhe vlla tham në përgjigje e zgjedhi Klodin. Edhe një sen, Benita që unë ty s'ta lo me drejt, Qysh mu nuk mundet? Çka? Lebra. Lebra ardit. Me u nda dhe mu lidh. Po kur kush more s'i ka thonë mu nda, po ky ky i trillon sene qysh don vet. Ju do që ish mos i jap mundësi. Jo, është dash me një herë, me u nda në momentin që ka, me pyt mu, si Diti. Si përqeshe, okej ajo, okej ajo, va bene, e ke inat me grupin edhe e kapët dhe me mua, okej. Po do më thash për grup. S'ka gjë. Nove këtë në qëtrin katë, se s'e dinamikë. El dopo. El dopo. Ti gjure, su di, ti the, çfarë loje ke bërë ti Lëndrimit e mu merr me qesh. Duke më përqesh mua, se ça tha Lëndrimi, se ça më tha Lëndrimi. Si s'e di ça ka thënë, o burrë, se e tha para këtu. Ça tha ai? Unë e thash ty për komentin që i bone. Thash ti, e ke thënë atë që është me Ça kishte për qesh aty? Se ti deri deri ke thënë. Sepse ai është shoku im dhe unë i kam thënë ti je fituese, ti do fitosh. Po, Se është shoku im, për këtë ja kam thënë. Je më i fortë, ti ke po, bërë. Ça? E masanej që sot i thu çfarë loje ke bë? Po, se më tha, çfarë loje do bësh 10 biga për të bërë lojën që kam bërë unë. Pasha zotin e madh se kam një dojë që unë qesha me komentin tënd më njëherë. Ti kemi pa nëse del klipi. Nuk del klipi. me komentin tënd. Unë nuk del klipi. Unë qesha me komentin tënd. Jam të të kallzu. Pasha zotin me komentin tënd kam qesh. Hiç, në është në tjera po Se ti tha ti çfarë loje ke bë? Unë nuk kuptoj fjalët, po veprat i kuptoj shumë. Edhe nuk ma përcakton ti mu çka.